Pierre Fouchneret, një nga violinistët më të mirë francez. Në shfaqjet e tij mjeshtrore skenike, Fouchneret merr rreziqe të cilat befasojnë publikun e tij. Ai mban çmimin e parë për violinë në Konservatorin Rajonal Kombëtar në Nicë. Në moshën 16 vjeçare, fitoi çmimin e parë për violinë dhe muzikë dhome në Konservatorin Kombëtar Superior të Muzikës në Paris. Është fitues i çmimit për nataksis si dhe i çmimit të madh të konkursit ndërkombëtar të muzikës së dhomës në Porto. Virtuoziteti i tij, loja intensive, saktë dhe shumë gjyrshe, si dhe lëvizjet, vlerësohen nga orkestrat franceze dhe ndërkombëtare. Interpretimin e tij në edicionin e 20 të festivalit Re Musica do të mund ta ndiqni këtë të shtunë prej orës 17:15.